Po e filloj nga fundi, po mendoj që gradualisht ekipi po përgjigj atyre gjërave që ne kërkojmë si staf. Mendoj që na duhet akoma më shumë punë, sepse qytetarisht krijohet një filozofi lojë do orë punë shumë, por unë vazhdoj të kërkoj që ky ekip ka cilësi brenda dhe nga cilësia kanë filluar diku për shtat shumë shpejt. Fitoria erdhi në momentin e duhur dhe ne duhet të vazhdojmë të majmë ritmin sepse jemi shumë larg kreut akoma. Si e pat takimin e sotëm ju? Mua sinqerisht më pëlqeu skuadra sepse ishte përgatitur ndeshja pak me vështirësi sepse dihet që derbet e qytetit janë të vështira, duke u mbështetur tek ndeshja e parë që kishte fituar Shkëndija brenda, por kishte pas shumë probleme dhe kjo na bëri të jemi pak të tensionuar për këtë ndeshje, por gjithsesi erdhi momentet e mira dhe arritëm të kalonim me fitore këtë ndeshje. 6 gola, 6 autorë të ndryshëm, të kënaq ky fakt? Po sigurisht, sepse kjo tregon që skuadra po reagon dhe goli vjen nga aksionet në që kanë një mendim dhe kjo është ajo që ne na kënaq. Sigurisht që sa më shumë shënojnë aq më mirë është, që mos kemi vetëm një pikë referimi, sepse duke qenë se një skuadër mund të ketë një pikë referimi, kundërshtarët mund të marrin masa. Kjo është ajo që ne po mundohemi të ndryshojmë dhe kjo është ajo që po mundohemi të bëjmë një futboll që të marrim pjesën fazën shumë lojtar. Megjithse nuk duam të ndajmë ndonjërin prej golave, por të paktën 3 ishin aksione të rrjedhshme me kombinime të sakta. Është ky fryti i punës që po bëhet në seancën stërvitore sepse u duk që ishin aksione të paramenduara. Mendoj që po. Më vjen mirë që ju i keni spikat këto, por që kemi akoma shumë punë për të bërë sepse kampionati është shumë i gjatë dhe ne jemi shumë larg nga ato objektiva që ka Shkëndija si klub. Dy javë më parë Vardari ishte në krye 12 pikë përpara Shkëndijës. Sot që po flasim, diferenca është shkurtuar në 7 pikë. Është ky një tjetër motiv që skuadra duhet të jetë më e karikuar në vazhdim? Absolutisht po. Kjo është ajo që ne kërkojmë gjithë kohës sepse kampionati fitohet edhe me gjysmë pike. Jo më tjetë 7 pikë larg, kështu që diferenca është shumë e madhe dhe ne akoma nuk kemi arritur të bëjmë ato objektiva që na takon. Kështu që do vazhdojmë të jemi agresiv, do vazhdojmë të jemi të mobilizuar sepse objektivat e kësaj skuadre dhe ndërtimi i kësaj skuadre u ka bërë për të arritur objektiva madhore.